Përshëndetje miq të si të vishemi, ju përshëndesim nga një vend në mrekulli, me spunimeve të Suela Brahimllarit, sot vim me këshilla dhe me trende për mënyrën se si duhet i vish një fëmijët në sezonin e pranverës. Ndjekim një sertin dhe shijojmë bashkëbisedimin. Përshëndetje miq të vegjel, ju jeni aq të rëndësishëm për ne, sa nuk mundet të mos ju dedikojmë një puntat të tërën me këshilla dhe trendet më të reja të sezonit pranverë-verë 2022. Ngjyrat, printet e luleve, kafshëve dhe shpendve janë kryefjala e sezonit, sepse fëmijët i duan aq shumë. Suela Brahimllari vjen me këshilla të ëmbla, gati t'i dëgjojmë. Dhe tani kam kënaqësinë të ndodhem në një vend prallash. Jan copa fustanësh, të cilat vijnë aq të bukura, punuara me tantell dhe me ngjyra të lloj-llojshme. Kënaqësia që veçantë jam sot sërish me ty e dashur Suel. Mirë se erdhe, është kënaqësi gjithmonë. Kënaqësia është e imja të jesh rrethuar me fustane kaq të bukura. Por është shumë krijuese ajo mendja jote, kam përshtypjen dhe me të drejtë ka arritur të krijosh një emër kaq të mirënjohur në Shqipëri, por jo vetëm, sepse i ke ato qëllimet e qarta për të debutuar edhe në tregun e Evropës apo në shtete të tjera, të përgëzoj për sukseset dhe për emrin e mirë që i jep Shqipërisë në çdo vend ku shkon. Faleminderit shumë. Faleminderit. Unë vërtet e kam ëndër tregun ndërkombëtar. Por ajo që më bën më shumë krenare është që një markë shqiptare të shkojnë në tregun ndërkombëtar. Kjo më ngre zemrën peshë. Kem mbështetjen tonë maksimale, vetëm keep going. Jemi gjithmonë në suport të artistëve shqiptar që shkëlqejnë në vende të huaja. Por do qëndrojmë në Shqipëri. Jemi në pranverë, realisht nuk kam nostalgji për tema kur flasim për fëmijët, më ndodh t'i trajtoj moral nësi të vishemi, por kurse si nuk i haroj. Do flasim për trendet e kësaj pranvere për fëmijët. Besoj që ke këshillat e tua. Sigurisht, edhe tendencat e fundit të gjithë stilistëve të huaj, që nga Valentino, që bërë një sfilatën me ngjyrën pink dhe ishte pink e gjitha. Pink, që, pink, po. Edhe mendimet e jenë pink. Po, dhe të gjithë stilistët e tjerë kanë sjellë ngjyrat këtë vit, të gjitha ngjyrat e mundshme. Kryesisht është pinku i fort, jeshilja e fort, lejlaja. Sigurisht, materialet që duhet të përdoren, edhe tashmë e dim që Covidi ka ndryshuar gjithçka. Ka ndryshuar dhe mënyrën e jetesës, mënyrën e të veshurit, do flasim edhe për këtë. Po, sigurisht që materialet duhen sa më të mira, sa më të buta dhe më të përshtatshme për fëmijët. Pra, ka qenë gjithmonë kështu në fakt, Suela. Unë gjithmonë kujtoj disa shprehje apo disa këshilla që ti nuk kursesh asnjëherë ti japësh. Fëmijët kanë nevojë të ndihen komod, sepse janë fëmijë. Dhe unë gjithmonë vi me atë këshillën, mos i rrisni fëmijët para kohë. Pa diskutim që në një mbrëmje ato do shkëlqejnë me këto tutut e bukura, me këto ngjyrat, por në përditshmëri gjithçka merr tjetër kuptim. Sigurisht. Ishin komod fëmijët, por tashmë me pandeminë jemi akoma më komod. Sigurisht, shikojmë edhe një tendencë që edhe në përfestat nuk përdoren më ato materialet që fëmijët i kanë të bezdisshme, që t'i japin ato kurarjen e lëkurës, ato gërvishtjen. Po, nëse më përpara i duronin se kemi festën, tani i edhe për festa i zgjedhin sa më komode. Kështu, ndërsa për përditshmërinë mund të themi që gjithmonë edhe në kohën tonë kanë qenë edhe tani vazhdojnë të zgjedhin materialet sa më të mira për lëkurën. Pra, nëse bëjmë një krahasim, unë nuk e di, unë mbaj mend periudha të veçanta të jetës time. Janë sikur një aparat fotografik që mundohet të fiksoj ato gjërat apo ato momentet. Dikur fëmijët janë veshur bukur. Ndoshta kanë pasur më pak veshje. Ndërsa sot ka pafund larmishmëri në treg, mund të zgjedhësh ke atë luksin të veshësh fëmijën tënd sikur të kesh dëshirë. Por në krahasim me së vjetrave ne gjithmonë kthehemi tek ajo e vjetra. Gjithmonë marrim modelet të së vjetrës dhe ti je simpatizante e njohur dhe e madhe e kësaj pjese, e një shumë pjesës së klasikës. Vetë natyra e njeriu është pak nostalgjike në kohë,
edhe po ta shikojmë edhe në tregun muzikor. Neve dëgjojmë këngë të reja, por prapë na pëlqejnë ato të vjetrat, gjithmonë krijojnë. Edhe brezat e kanë gjithmonë këtë luftën. E në kohën tonë ashtu është edhe veshja. Sigurisht ka element që rikthehen në modë çdo 10 apo 20 vjet rikthehen. Çdo dekadë, po drejt. Mua për shembull kam risjell jakat e mëdhaja që më pëlqejnë shumë ose tantellat. Apo mbaj mend kemi fiongët e vogla që ti preferon aq shumë atë stilin tipik anglez, ha? Apo pak french, i jep gjithmonë detaje. Ja, gjithmonë detaje, më pëlqejnë shumë. Madje e mban mend edhe school collection që ka qenë super. Ka qenë një super koleksion, e drejtë. Edhe aty kisha përdorur materiale të tipit tantella apo fiongët vogla. Në një koleksion që je duke punuar tani për pranverën, do shuajmë në një kureshtje në të dyja sot, apo ke dëshirë të mos më thuash gjëra? Është pak surprizë, por megjithatë, unë mund të tregoj disa. Për shembull, ja, këto i shikon, këto janë ngjyrat që unë do sjell si vjet. Dhe çdo fustan do jetë një model dhe tre ngjyra të ndryshme. Për shembull, ky është një model dhe ka tre ngjyra të ndryshme. Luajm pra me ngjyrat. Luaj vetëm me ngjyrat, po. Kategoria e ngjyrave që realisht marrin syt. Kemi këtë ngjyrën mente, nuk keni një mente shumë e theksuar, a guxojmë tani ti veshim vajzat me këto lloj ngjyrash? Sepse dikur ka qenë vetëm ajo roz. Mami dua të vishem si Barbie, roz. Sigurisht. Tani s'ka më, e kaluam ato etape. E kanë kaluar sepse edhe personazhet e kartonave kanë ndryshuar tashmë. Ja, nëse më përpara ishte më të fortë. Po, nëse më përpara ishte Barbie, tani kanë arritur te Frozen, Frozen vesh bojqell, mente. I duan edhe këto ngjyra, Leilaja po ashtu, se vishet princesh Sofia, e pëlqejnë shumë. Unë shikoj një tendencë, për shumë në kote e fundit, kam bërë shumë fustane boqelli për vajza, po shumë jashtë masë, edhe për beba të vegjën, edhe për goca më të rritura që din të zgjedhin vetë. Ajo baby blue, ajo po, ngjyra që shumë e këndshme. Shumë e këndshme është. Nuk e di pse e ka refuzuar ndër vite përdorin rozën, por edhe baby blue është shumë e bukur për vajzat. Në fakt kjo është ajo çfarë bëni ju stilistët. Dhe kur të flas dhe kur të drejtojmë si stiliste, e them këtë me gojën plot e dashur Suel. Sepse duke njohur atë vullnetin tënd, dëshirën për të bërë diçka ndryshe, ëh, vinisun nga zgjoja ti ke arritur të krijosh një brand që realisht merr vëmendjen dhe respektin e merituar. Fillimisht ti ke luftuar për ngjyrat. Po. Fillimisht ka qenë kjo, që vajzat mund t'i vishni dhe me boqell, ëh? Sigurisht. Është punë e vështirë. Është e vështirë, sepse si që shikojmë edhe meshkujt për shembull, më përpara po ti shikoje kishin atë kostumin klasik të zi. Nuk dilin nga kornizat, edhe këmishën e bardhë. Tani po ti shikosh veshin kuadrate, veshin ngjyra. Dhe kjo është një luftë e vazhdueshme e gjithë stilistëve, le të them, luftë në thonjza. Edhe në tregun e fëmijëve donin fustanet e bardhë si Nusja, edhe fustanet rozë si Barbie. I në gjithon që farë gjithë të kërë bërë. Do kërë të duja tisha në lukurën tënda, po kërë i bërë me dashurit të ngëllon dhe më bërë. Sigurisht. Dhe duke u këthyrë tek trende, tek ato që farë stilistët e uaj këshilojnë dhe mënyra se si ju, stilistët shqiptar, jeni përqansur me to. Cila do t'ishin disa këshilla apo disa pika bazike? Më të regove për ngjyrat, për nëse qëndrojmë tek modelet, të jemi dhe për fëmit një oversize apo një model komod? Nëse shikojmë tendencat e fundit, atë që na sillen edhe stilistet e huaj, ne shikojmë pantallonat e shkurtra të veshura, kryesisht me këmish, ndoshta i hedhin edhe një gjaket sipër, ose një triko të lidhur, ose një triko të lidhur që patjetër me ndryshimin e temperaturave, të gjitha mamat duhet ta kenë t'ia u japin me vete fëmijëve të tyre një bluzë të lehtë apo një gjaket. Në fakt kjo është shumë e rëndësishme. Duhet ta potencojmë sepse ne mendojmë erdhi pranvera dhe
o bura, ti eqin ato veqet e trasha. Nuk ka e cultuar këshu, ka në qënë dit aq të ftohta. Shumë ftohta. Që gjatë gjithë kohës, keni atë idenë që pranverat krijon mundësinë e kombinimit. Edhe tek diçka më e holl poshtë, një material më i holl, po patjetër me diçka mbi supe. Kam parë koleksionin ton të palltove, të cilin ti kishe mundësinë ta prezantoje edhe në Zvicër, në rastin se nuk jam e gabuar. Ajo çfarë më kanë vënë re? Janë palat e mëdhaja, janë pallë të cilat vinë me kuadrate, me ngjyra dhe të gjëra të lirshme për fëmijë. Varet në bazë të modelit, të shoqëruara gjithmonë me ato kambale dhe me ato kapuçin karakteristik apo një beret. A do ishte kjo një veshje tipike për këtë periudhë, për këtë sezon? Edhe pse ishte konceptuar për dimrin, këto ditët e ftohta i pranojnë, më duket. Po, i pranojnë edhe bereta. Si vjet ka qenë gjithkund e pranishme në përveshjet e fëmijëve, edhe palltot e vogla. Unë ato pallto i kam punuar me materiale shumë të buta nga brënda, pambuk, mund të vishen dhe akoma edhe disa ditë, sa t'i heqin fare. Sa nuk e kemi hequr fare, drejt. Pranvera vjen me modele komode dhe me ngjyra. Nëse bëjmë një dallim midis vajzave dhe djemve, tani po dëgjojmë mamat e vajzave. Çfarë do na thonte Suela Ibrahim Llari për vajzat? Unë, duke qenë nën vajzash, jam më shumë e prirur drejt të punosh për vajzat. Të punoj më shumë për vajzat, por edhe djemt i shikoj, edhe sfilatat i shikoj, edhe blogerët e ndryshëm për fëmijë. Unë shikoj këmishat me kuadrata, shumë në modë. Unë vajzat i shikoj me printe florale, me printe kafshësh, me veshje komode. Dhe unë do sjell së shpejti edhe një koleksion me printe florale. Kam pasur edhe vjet, po si vjet do jetë akoma më e theksuar. Për djemë, një t-shirt, poshtë një këmishë me kuadrata që janë shumë në modë. Djemët janë më të lehtë për të veshur, më duket më fashmenda, apo se gjithmonë më duket që kurim në gjunam dhe pojza me këtë pjesën tjetër. Janë aq të mirë dhe djemët, por kanë, nuk e di, kanë vështirësinë që pak edhe sakt, si e thënë, i kombinojnë më lehtë, se sa vajzat, si funksionon, për ku është më e vështirë të punosh. Po të shkosh në gjitha dyqanet që shkon, që janë për fëmijë, kanë 70% të dyqanit për vajza dhe 30% është një cep i vogël që nuk duket për dje. A më nga i cep i vogël në njërë është aq i këndshëm, në të dy gjërat e sakta, vishë është direkt. Nëse vajzat është në naturën e fembrës. Kanë edhe pak veshje nëse i shikon, bluzat edhe pantalona, kaq. Ndërsa vajzat kanë funde, fustane, me radhë, pantalona. Mirë, me qëse me përmënd dhe pak të pjesën e printit të kafshve, kemi dhe shpend, dhe më thëmë kemi pjesën e flamingo, se duke që kur është bërë një ikonë mode më vete, dhe thëmë që me atë ngjyrën rosë të letë, me ato këmbët e gjata, e shojmë të dizenuar në shumë veshje. A do luajmë dhe me këto gjyra në këtë pranverë? Do ishte shumë bukur, madje jo vetëm flamingo, po ka shumë zoqë, shumë të bukur, shumë ngjyrësh. Të frëmëzova më duke, të avash një. Po, kjo ishte fantastike. Vërtet, ndoshta ti vendosësh edhe lullet edhe zoqët. Pra, mundemi për fëmijët ne të krijojmë një veshje oaz, ndoshta. Ajo çfarë krijohet mundësia nga ana juaj si stilist të sillni veshje që duken aq përallore dhe aq të bukura. Është vetë ai efekti fëmijë që ta krijon atë lloj ndjesie. Po. Edhe duke qenë se fëmijët i duan dhe shumë kafshët, ku të ta gjejnë? I veshin më me dëshirë. Vajzat e mia pëlqejnë lepurushat. Shumë të bukura ato printuara. Nëse mund të çoja një fustan me lepurush, do ishte shumë herë më e bukur për to, sesa një fustan në mbrëmjesh. Jam e sigur, do t'a provoj. Do t'a provosh dhe unë do jem sërish këtu. Për me intervjistën në radhë, si ideatore. Ndërkohë, dashur Suel, do luajm pak edhe me aksesorët të tipit. Një çorape kanë qënë dhe vazhdojnë të mbetet në moda, ajo çorapja, deri tek gjuri, tipike shkollore, dhe pse
nuk jemi në shtator, sërish të ajo mbetet, qërapja, ose një get e bukur që vjen me një punim, një kapele e madhe, ose këpuca. Flasim pak dhe për kombinimet e aksesorëve të tiju? Unë si vjetë kam sjell shumë lloj shmëri qërapesh, por qërapet jo vetëm derit e gjuri, por edhe si për gjurit janë shumë në modë, që e fshehin kupën e gjurit. Janë shumë në modë, madje për vajzat e vogla, preferojnë dhe qërapet deri te kyçi i këmbës me një fjongo të vogël. Getat, si vjet, kanë ardhur me printe flutërash të vogla, i pëlqejnë shumë fëmijët, por mos të harrojmë edhe ato që ishin vjet, nëse i mban mend me mace të gjuri, janë shumë të dashura. Janë shumë të dashura për fëmijët. Ndërsa për kapelet, edhe si vjet do të qëndrojmë te njëjti model që ka qenë ndoshta e mban mend me gjysmë strehe rreth e rrotull, nuk është një strehe plot siç janë kapelet të tjera që mbulojnë totalisht përpaqjen e kokës. Gjysmë strehe dhe ato me materiale të pambukta, shumë me printe, do vinë si vjet me printe flamingo dhe edhe printe kafshësh, ajo që unë kam parë. Do katemi pak edhe tek pjesa e përditshmërisë. Mos të harrojmë edhe veshje sportive, kostume sportive, po. Fustane sportive, ose ato bukura, shumë të bukura, edhe unë si vjet i kam sjell me xhepa të mëdhenj, që ka qenë ndryshe nga vitet e tjera, dhe xhepat të dekoruara pak me xixa që vajzat e vogla i kanë qejf. Pra mund të bëjmë edhe thyrje të tilla, Suel. Pra mund të jetë një kostum thyrje sportiv dhe ne e thyrim me një temin apo me një xhis të vendosur dikund, me ndonjë shkrim ndoshta, tani edhe këto personalizime të emrit. Pra na lejohen të tilla gjëra. Na lejohen, sigurisht në mas nuk mund të jetë e gjitha, por sportiv, janë aksesor. Po, aksesor të veshjes, siç është xhepi apo kapaku i xhepit, mund ta përdorim. Si vjet, unë i kam sjell në ngjyrë të verdhë mente Leila dhe boshell, por mund të përdoren edhe ngjyra të tjera, në fustane dhe në kostume sportive. Edhe në kostume, pra përditshmëria do qëndronte kështu, do ishte me atlete, do ishte me kostume sportive. Po në rastin se do ftonim, do ishim të ftuar diku në një festë, atëherë nuk do nguronim ndoshta për të veshur vajzën apo djalin me një kostum, por për fëmijët i sqarojmë këto gjëra. Mos i rrisim para kohë. Kostume që vijnë të dedikuara dhe të personalizuara në bazë të moshës. Po, edhe kostumet klasike janë shumë në modë për fëmijët. Mund të vinë me një palë pantalona pak të gjera, mund të vinë me një tutu poshtë. Shumë bukur. Po flasim në rastin e vajza, por edhe djemë, të jenë sa më të leta. Poshtë mund të kenë një t-shirt dhe atletet që mos ta bëjmë aq klasike. Le të themi. Mos e bëjmë më klasike. Dhe gjithsesi ne biseduam sot për përditshmërinë, për fustanet dhe gjithmonë të marrin zemrën këto klasiket që ti punon. Realisht që gjithmonë mundohemi të japim ato thelbin dhe këshillat e duhura në si të vishemi. Unë mendoj dhe besoj që i kemi thënë të gjitha, e di sa e ngarkuarje, dhe realisht të dëshiroj suksese dhe të jam mirënjohëse për atësirën që më kryove sot në atelierin tot. Faleminderit shumë. Kam bëllet vetëm të detojemi atyre që kanë qëndruar me ne. Miqë të si të vishemi, ka qënë pikërisht kjo intervista. Për ditën e sotme, kanë qënë këto u këshilla të cilat ju morët nga Suela Brajmllari, nga Undi Njela dhe nga Suela, sigurisht. Mirëpafshim. Mirëpafshim.